Faleminderit, bastajrësh edhe shkurtës që i munum sonte. Edhe ka gjithë stres ju kanë dhënë, po, që shkojnë gjerime, dhe dhe më mi sonë. Faleminderit për ftesën. Që ke periga, po ju kujtanë a i sonë. Shkurtës për vedi, bastajrësh për vedi, se e ka matë ngotë. Për pesë duke për ditë, për se jemi mësu me pa... Se për vënëjële, në ashtë ta javë që e monë. Apo duke nësi shiriti, drejnë kallë. Ha? Vënoj, po. Ta që ti kallë se që shiriti shkurë, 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 apë të se më thyrë. Zotë, zotë. Për zërësh? U bë modë tash me përdojnë për ikë, punktarët. Së po jetë e ku shirinë atë i drejtë që do. Kur të më thirë është vi, ishë pësani. Jo, në e vënuva se po të qemë një dhejt me po bashkë me shkutën. Për vitri të ashtë të vizë. O, zotaj. E, pas dhe qëllu më pikturë, pas herësh, po? Jo, mirë shumë bukurë, po të remirë interesant. Po edhe që shtu e kam ftyrë në troshë si qiritin. Ha? Dhe lojë. Për që të e këmë borë zonë të. Qka, Bazeru, qka të shka interesant? U këthejmë këti moment të vëgzimit të ashtë qeshnes në hidhërim. Në e të shka në i moment të fështirë? Kur policia sërbi ju kanë përndjek, për kongë, për... A kina e të shka në për sola, të shka në feriza, a kina e të shka? Djelë, ma sësajt keshës, më shme aty për nësë. Ne jemi njena për familjeve që shumë kemë pësu për luftës edhe na kemë moment të tronda, se rralli kujtojme të ndrejten. Ikja për nëjë për Shqipëni, kur në kanë cua, atëja në kanë dujtë më në vroa, në kanë dëndua ku të dionë. Po, e di me kërë që e kërë. Ashtë temë në veti, nuk e kisha hy. Në shka për lidhe me kërë? Anë Ferizaj ka qenë interesant me lidhe me kongën Gjamadoni Via Via. U bëjke në persona shumë atmosfere, publiku, bëroristin, ato në të donë, dhe në fund të koncertit, po në betë është herë dytë dhe njëmë e këmëtëru me një rast. Edhe në koridor, unë e takoj drejtorin e salës të Ferizajt, bashkë me një të sigurimit shtetit. Edhe dhe thot, a mu drejtu të është drejtorit, të tajrush të shkurtën për kërkojnë sigurimit. Për çka? Për kongë. Dhe shkanë punë më shkurtën. Dhe të ashtë ti të shkanë punë.